Partia Demokratike ka paralajmëruar për këtë të hënë nisjen e aksionit qytetar pas ngjarjes në Sharr ku humbi jetën një 17 vjeçar. Sekretari për aksionin qytetar në Partinë Demokratike Ervin Saljani ka thënë se faktet të cilat janë zbuluar rreth kësaj ngjarjeje bëjnë përgjegjës kryetarin e Bashkisë së Tiranës Erjon Veliaj. Faktet e zbuluara e nxjerrin Erjon Veliajin përgjegjës drejt për drejt për vdekjen e Arditit në landfillin e Sharrës. Përse Erjon Veliaj nuk merret në ndjekje penale? Përse ligji nuk funksionon në këtë rast mbi kryebashkiakun e Edi Ramës? Përse pas ka imunitet Erjon Veliaj kur kapet në krim e korrupsion? Kjo është një padrejtësi e madhe që nuk ka të bëjë vetëm me Arditin dhe familjarët e tij, por që prek çdo qytetar të këtij qyteti. Partia Demokratike është vendosur të kërkojë deri në fund drejtësi, hetim të plot e zbardhjes të ngjarjes. Nesër ne do të nisim një aksion qytetar për të ngritur zërin, për të mos lejuar Erjon Veliajin që të mbyllë këtë krim të rënd. Çdo qytetar i Tiranës që është me ligjin, që është për barazi para ligjit, që kërkon hetim dhe drejtësi për humbjen e jetës pafajshme, për faji dhe përgjegjësitë e Erjon Veliajit e korrupsionit të tij, është i ftuar të bëhet pjesë e këtij aksioni.